shkrit arsyrësi. Marr mi ta kamioni, vla me gjith barin që pim. Zjarojnë vrymë në ozonit, apo skenar për lups. Do ja, më kish kuptonit ishte thjesht një ndale se jena kundra korupcionit. Njerës nuk kuptoj me ju, s'marr vesh qa bëhet këtu vla. Qa lidhje ka, syte kuqa, po syt vruqa. Destinacioni nuk e kuptoj ku. Kur nga BMX i kaluj në BMW. Edhe pas ta i rikomod, vla tu s'ke lidhje me mod. Të rriqe më fortimi, det me bonga po me god. Dhe më brit me gjepa plotse, duke si idiot. Dhe nuk je kompleti regull, kur për e thajrin e ndod. Vla kërko të jesh korekt, ashtu si një arkitekt. Jepi më shumë respekt që ta thej në efekt. Ka jugu në verisht, të ti në lidhje direkt. Tuan që të din gjithë shka, për që s'kat në shto aspekt. Bëhet fjall për biznes, dhe rikthem në stres. Nuk ka vënd për vones, ka nevoj që ta antes. Tu vla njerëzit vrasim vjedhi dhe të meroj metropoli. Në këto raste dridhem dredhim pise lov, kena simbolin. Edhe për dor taktik vla, është pun me rezik qa. Pos pa te logika, nuk të duhet fika. Shto grupin si kërpulla dha, ashtu si bim parejn. Sepse kështu se gjendo t'kurva tu, nuk le as një shenjë ku. Njerëzit bën një tek vetëm për të marrë dy like vla. Në lidhje direkt s'bën efekt as ga Jamaica. Se një ko këm të rënd dhe nuk di se ku ta plasri. Vetëm në një vënd dhe kuptojm që jemi dras. Kur di të qkojm ters ku atë futem në loj. Po s'ja mund që endesja njerëzit që frekuen toj vla. Ku ka qvendur krejt qip një rrugin e thit drejt. Dhe mos pini duke ndejt sepse plake një shumë shpejt. Ne rabin dhim ta gjejm prit na ja pin o kem. Pastaj stim gata kthejm ca e shesin ca e brejn. E të tjerë që të gënjejn e gjetëm po nuk e gjejn. Edhe flasim basi flame ose para se ta lejm. Fit një bum bum qa dhe 2-3 pompa. Un nuk e di ku shta po s'jam për ta lava. Veç për një tresh po ndalem për zotin nuk falem. E hip hop nuk talem dhe nuk ta jap fjallën jo. Fjall për biznes dhe rikthem në stres. Nuk ka vend për vones, ka nevoj që ta antes. Tu vla njerëzit vrasim vjedhi dhe t'meroj metropoli. Në këto raste dridhem dredhim pise lov, kena simbolin. Edhe për dor taktik vla, është punu e rezik qa. Pos pa te logika, nuk të duhet fika. Shto grupin si kërpulla dha, ashtu si bim parejn. Sepse kështu të gjindot kurva tu, nuk le as një shenjë.